Jo, përshëndetje shqipe, jemi rikthy me një video të radhës ku jemi me tiremaker.com që ku bëshku këtu nalt. Kush don me bo tire maker, mi vlerësu youtuberat shqiptar, në qofë se i nimoj në youtuberi që nuk din në këtë program, mundet veç me shkrujt me në Google, me shkrujt tiremaker.com edhe mi prek aty tre vija që ti qet aty nalt edhe me shkrujt youtuberat shqiptar ose çfarë don. Jemi rikthyer me një video ku është e njëjta si atë ditë që e bona, amo këtu unë ja kum nis pa video. I kom bo, i kom vlerësu qëta. Alkinzi është legjend. Super është Loti Shaqiri, Gafi, Arizoni edhe Couple RN. Mirë është Kusha, Elsofi edhe Endriti. Te duhet përmisim e kom lënë Endis Badalli edhe Kristi edhe Agoni. Agon Goshi. Kristi e di që e kanë lënë YouTube-ën, amo e kom vlerësu me video që i ka qitë. Ademi Knej. Ademi Knej është të mirë, se masi si ka mrri alo, që shkom thonë edhe atë ditë, 100.000 subscribe, atëherë e lëmë të mirë. Që to nuk e kam shikuar që Alaudin Mustafa është të. Hajde që pe lëm të mirë, amo të ndriti pe lëm. Prit, prit. Që? Shtu? Ademi është të Elsofi, se Elsofi nuk bën qatë shumë. Asi, që është mirë është. Danieli. Danieli është shumë youtuber i mirë, a mos që sa ditë së kom shiku, se di as që ka bo as, nuk e di. Që ky nuk e ngjo, Bivi, si sa që ja kom shiku në video, po do të përmisim, pse se kom shiku. Tash Hilda, që ta se kom gjoft, Hilda tash. Hilda i bon videot, s'po di. Mirë kisha thonë, mirë i bon videot. Si bon shumë keq, amo ka edhe pak gabime që s'është shumë online me video aktive. Dardi, mirë. It's Albioni, une me thonë drejtën, i kisha lonë të duhet përmisim. Amo ky nuk është si këta, pelot e mirë. Se edhe ky i bon shumë video të mira, ja kom shiku kit video që i ka interesante me Arizonin e Arizonit jam shiku shumë video, gati edhe një pse i ka ai, se di, amo ja kom këshyrë shumë, një 200 dhe që tash ja kom këshyrë. Leonardo YT, tash në qofë se ky blen, nejse ky ka PC, amo lun me PC, me kompjuter, që se lun ky me kompjuter, alo ka me marrë ma shumë viewsa. Po duhet përmisim se ky për që ato, ky ka PC, ama s'po din që ka me bo me PC. S'po din farë loje me luj, unë i kisha thonë këtë lojët e mundshme që janë për PC, i kisha lujt une. Amo, ky nështë e ka dopt edhe s'pelen. Po, që ato që më kish lonë mue, për kompjuter me pas lujt, unë e kisha lujt. Edhe plus e kisha bo video. Vazhdojmë. Lazet TV. Lazet TV i bën shumë mirë. Shumë i bën mirë edhe meriton të super. Tash, qëto se kom shiku, se kom shiku, se kom shiku, se kom shiku, edhe qëto se kom këshyrë, edhe qëto, edhe qëto, edhe qëto. O, u bon tre renda, o bab. Prej ta shoh edhe qëto se kom këshyrë. Se po u kry kanë gati. Qëto e kom këshyrë, qëto të para fundit që është, që ky. Prej të kushoj, që qëto e kom këshyrë. Më kujtohet. E kom këshyrë shumë i bon. Nejse se i bon edhe qaq mira. Meci. Meci, unë e kisha thonë të s'po di. Prit. Që, të mirë pelu mecin edhe pelu të qëtu. Se kjo ja ka nisi pari YouTube-ës shqiptare. Shqip Gaming. Shqip Gaming shumë e pëlqej. Me Rocket League që pi bon videot, inshallah që ta leo ma shumë verës. Se knosh në ato ja këshyr këti videot. A di kur e jep naj gol, thom, "Oh yes, far gol e ja ka qpu." Çdo herë, sa ta jep ky gol, unë e gëzona. Se di pse mo gëzona, se jam e këshyri shumë. Kabumi, Kabumi është e mirë, shumë e pëlqej, amo s'po është shumë aktiv. Jemi këtu me shqipet, me plis që më kam pëlqy mas shumë të piketve edhe nështë Kone kom legend këtu? Kone kom? E kom Alkings. Alkings. Më fal, amo kërkon s'ko me lon brudat të parin. Shqipet me plis, une e këshyri sa herë kom mujt e kom këshyr, edhe pse mu boj ke bajat, po e këshyr shapet. Një video për mi 10 herë, ja 20 herë ja kom këshyr një video për mi 20 herë. Jo Adriatik, jo Adriatiki është të. S'po di, ku me lon. Duhet për mi. Ha? Hajt, që? Me Albionin bashkë me lu që tu. Që? Të mirë. I bashkë këtu. Që tu bashkë. Që Albionin pak ma shumë e kom këshyrë. Shqipdon Solaj. Ky Shqipdoni është ai djali që pi bëjke me asi kamera në për kerrat luksoze ose me qëfar du shkerë, amo pak që është i shtrejt. Ky i bën shumë mirë edhe e ka kamerën 4K, shumë ato e mirë. Të mirë këto e lo. Të qëto se u më këshyrë, s'pengjo. Vazhdoj me qëto. Ky so që ja kum këshyrë në video, kështu një 3-4 ja kum këshyrë, amo i ka pas edhe qëto 3-4 i ka pas mirë. Që ja kum këshyrë unë, se tash nështë ka ky ma shumë, amo më kanë pëlqy. Sigi. Ky i kisha lënë te do të përmisim. Ky fal bruda, amo fal që po të thom, kërka besi me YouTube, kërka hiq. Nëse ky i bën të mira videot, po shumë bëm, sun ja këshyri këti video, hiq, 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 hiq. Edhe me më thonë, apo dush me ja, edhe televizor me të pas ty të parin, aty do më thonë që s'kom që këshyri ma mirë dal luj në jasi, në i loj për jashtë, me topë ose me nëj sen, sa me të këshyr ty, bruda. Falë që po të thom, amo se më pëlqesh ti mu si youtuber kështu. Edhe dy veta, të rëpë Matrix. Tani më thoni në komente se që pelone legend, asi, kësi, pe dini për kone kam fjallën, veç të krye që ky. Ky është super, pranoj, super është. Që, rritëm të Taulant Tabozaj. Ju keni menu që une e pëlqej shumë Taulant Abazaj, amo për mu që tu shkon prit. Prit, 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 prit. Që tu naltë, prit, edhe pak. Për mu Taulant Abazaj qysh i bën videot, më pëlqejnë, më pëlqejnë, shumë. Amo, tani po thoni që më bashkë me Alkingsin, pilo, që prit. Që pilo qysh janë këta si, kësi, që. Tash, ajo thash pi fillimit që. S'ko me lon une, edhe pse ka ma shumë subscribe, po s'ko me lon une këto me kësi. Të parin. Unë këto e lo se është një prej youtuberave ma të mirë edhe ma të famshëm prej meje. Unë e njoh shumë, amo shumë pëlqejnë, amo qëtu ke jam ja. Qëtu copy një screenshot edhe që kaq në qoftë se ju ka pëlqy kjo video shkruani në koment a me apo doni me bo edhe në një a jo që i kom kry krejt të më thonë legend që pja nisim mi thonë legend. Legend është Shqipet me plis super Alkings Taulant Abazaj Gavi Arizon Kobol RN TRP Matrix Laze TV Loti Shaqiri Mirë Kusha Alaudin Mustafa Meci Ademi Knej Elis Elsof Vada Hilda Endriti Danieli Dardi Icalbioni Jo Adriatiki Shqip Gaming Kabumi Shqipdon Shqipdon Sali Saliaj.